Në çdo kund. Uf, që jena unë që ndodhi, që po të më ndodhi, që ka keq po i unë, dhe ma. Ku lash kepsën? O t'jem, a ko të kush që më përton, a është të kush këtu bre? Po një jenë të me alti aty kërtis, që jena unë. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, të vërtoni. Inshallah më shtoj sonte. O Allah, më ndihma. O Zot, më ndihma, jam njeri drejt, mos më ndihma. Koj Rasim ti qim sharot. Tas me flejtë, s'ku të së më shpe. Koj, koj. O Zot, në dorë tone. Dil, dil. Të po prejtë të vucër për me. Dil, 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 dil. Dil Rasim push, dil push, dil push, ka zënë, ka zënë kush. U me u piç ku më. Dil, dil. Dil Rasim, nuk kam durim sa dush. U kam sabër në rri. Rri të ngajt këqyri. Që? Që Rasim? Që rri të ngajt këqyri, ketu nuk e të ka dalë, në zgut në Rasim. Që? Që, ku, që ku je ti Rasim? Që? Që Rasim? O, pidhi në anës. Që Rasim? Që Rasim? Që? Që, a përshe Rasim? Që? Që ku je ti balkon? Që balkonin ku e ki? Jo, pidhi në unë. Që rikirët? Që, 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 që Rasim? Që ku je ti? Ja, që ku, ku je Rasim? Që? Që Rasim? Që? Që Rasim? Qëre ku e ki banesën? Qëre ku e ki balkonin aty nalt? Del, del. Del Rasim, del ti. Ti del e mos ban gama gama. Del mas parit kallzojnë kur dilsh. Del. Del, del. Del jashtë, mas parit tani ti fol. Mos fol ti pikonokit pi shtratit. Qu del, aty të kallzojnë ty kush jam unë. Po mas sa të kam të kap nestra. Ate. Që Rasim tjetrën? Del Rasim, del. Që Rasim? Mos del përpara të lëm. Që Rasim? Që Rasim? Del. Që dera jote? Që foto këtu? Që? Që dera më mund të ki? Që ku na ki fotën këtu? Del përpara, del. Del ti, del atë poshtë dhe mos hakar. Le ti kotë të banesa, s'kam punë me kotë të banesa me Gjermanën, me ty kam punë. Hajtë se peshon atë dole se dole, është. Te kujtë të se shon. E i se pjau qi familjen juve që s'keni buk. Po lum koqi me mu pësa e boca, dhe ke mësë po po e burr, burr. Nuk shitet shoku. Për kurvat karit që jena në pjellë. Po thirr dikush. Ai mund me konti kush e në vetë, pa na i marrë dikush që qenë. Po s'ku çunaj me këtu, më tonë rësy kur njetë. Po një petë në unë vërtë, më stakari. S'kom petë në unë, s'ku që më kucë. Po që një që pjo thomë, bre. Si jam në edhe si kom 15 vjetë apo tollë. E kuku për juve. E kuku për juve. Për kaj vjetë, e juve ju mashtrojnë, ju më jeni pëdollë. Mos i merë besë për me. Në unë janë qifra. E. E pse more si klashor? Më ka që ka me trejtë, e kësha pos dikë që të më mirë shkon. Më di këshit bohë marrë, këshit knaqë të shpija, pa shqarë, pa. Pa le që jam në unë. Këta janë pena. Unë e nesër si të qona, vesh na i ditë si baba dhe jo dalë. Mi dhe qytetit, veç me zotin, të del dikush për para të këpë dhëne. Pidhat e nëset. Për këta honë më të. Këta kanë gjeti, kam vjeti dikush tinca, pa ti që ka nej marri dhe ikë. S'kucon mi amush lira. S'kucon. Përsa një vërqa për thomë, se nuk ka këtu në Kosovë atje, po tjerës. Edhe hiqën mëse me pas kërkon me kon njëri shkret, se unë kom njerëzi bërë këtu të në verët. Po, është të por ja qira peth. I gjallë nuk dhe peti sa kukaj. Për e kopë, mësë bëni merak. Po rajnë. Po në filme ka gjithë dikon e mashtron, ja, ja 50 100 euro, vjen po marrina. Po në filma, po në filma. Që qa ka bo? E ka rajnë, u ka folë me një në Kosovë, ka thonë për të thonë që ka shpore, shko marrën në një video në shtëpi të Rasimit, ato shtëpia të rasën kërkush, Rasimi në Gjermani. Shku djole ka bo vetjen që ka që pore të që ka rajtë, ka mashtru. Ky është prallagji o burr. Veç filmat vizatu për marek. Kësi filmash falsa dhe kësi filmash se për të që janë unë për si vje morë burr. Ti shko që të më jashtë i kari goj njerë. Kësha plosë, kësha qira më pjellë. Pa shara, pa. Po respekt shqiptarëve që i ngutë shqiptarë, që shonë gratë shqiptarëve dhe ke shqiptarët i ngocë, ja kësha shti kari në goj, shajnë të mirit. Edhe krejt shështis tyne. Pasha krejt familjen. Mi ka që Dimitri Cali ja shti kari në goj. Veç i shani gratë shqiptarëve, i shani shqiptarë, ja qifsha krejt familje që keni ju, që i ngusni shqiptarët. O birat e kurvës. Se kum ja fshine unë dikush juve. Manen me që për thëmë. Kum ja fshine unë dikush në pjellë. Kum ja shti kari në goj. O pjellët e nos juve. Gosti, gosti, si një roa loti, gosti t'jam ka qira, dikush vëlla. Me manen me që për thëmë. Si alo si një zatet se shoj ato, nguc ato, nguc ato, ngo vallahi s'kum i shku kulli me ujë. Kum ja fshira dikush, manen me që për thëmë, kum ju, kum ju, kam e kish bota me juve, kum ju po dikush. Po, ti bë filma me telefona, për që ta se ti s'guxon as me kallzu ku je. Unë bili kuxoj, që në në verë, shpinë e deli këtë deli kari se ma heq. O pjellnone, po ruje se pja vlo besën, kum ja vlo dikush në gretë. Shka vra ti me tjere kallëtorë në pjellë në ostane, këqa pjellë në që në kallëre ti mo. Plak e ki shka pjellë në osop. S'po më që në i zemra në i lut pjellë në ospa kallëre. Pjellë në ostane shka. Qifsha se ja kallëre në nos. A kallëre ka më gjysë metro pjellë në ta dhonë gojë që tënë. Ta qine unë ta nëzonë frymën, o pjellë në Pa ik qifsha rote mos më shti me fliqë, së më bojnë meme. Ik. Që në i lulli, në i zemër, këta që ma shpjetin, së më blemë, mos më qa kallëre pjellë në A kallëre që një ati kurvës, ajo kurvë. Ai që unë shqiptar të vlo, pa kur gjë, o burr, mos më që mua kallëre, se s'mi bëj kërkuj kur gjë. Sa që një në burr. Po vështi me ta bo blok pa kur gjë. Mos ja shine unën. Që më një zemër të vogël ja kallëre, ja kallëre që ja ti pjellë në unën, s'mi bëj kërkuj kur gjë, burr, shpi tem, jetë tem, life tem, i më qa shine në unën, po më gësni. Gjomra një grup, mos e vleni kështu vetëm me flejta, s'pi vjen gjina që vetët, si si që janë unë. Gjomra një grup që të të vjen të rri me mue, dhe që, mos e mos e vleni vetën, unë ja qifsha. Pse leni vlloni ju vetën? Për qa? Qa po ju bëj? Gjomra një grup se gjomra që, o pjellë nënë, mos e shkuja drejt se të jam ta qifsha familje, lyven ca ve kanë që ta qifsha krejt familje që ki. 100 herë jam kallzu, o pjellë nësë. Pse për po me ta bo blak në Unë ja qifsha, pse për vllaja, pse për vllaja po të zoti pesh, hajtë ka lëf mirë, shka një live tjetër tash. Pse për vllaja s'po rrat? Pse është këtë morë blok pa kërçë? Pse je kaq budoll? Ta futa blok për respekt. Me të shonë nuk veç blok ta bëna. Për shkak se si burri mirë. Kështu gjomna një nuse t'i kono burë. Se kështu një më, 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 më rre, më vrau e qia në unë. Gjomna një nuse që të keme atë kënosh të me të rrejt ditajt. Asë më shërë tani poshtë familjen. A kona i qikë qëtu që martën? E i beshka në të rratë, sa s'kush e merë juve, pe i kësi të vëcëri për më ikë. Lifetime is mush me ite. Bënë këtë follow që ta këndë. Që e ti që ke pas këtë që këtë farjarone, po ta pëj.